Përket të dytin, do thot përket periudhë 14 dhe 17 gosht, apo për tash jemi me 16 gosht, për 14 dhe 15 gosht, për 2 ditët e para të zbatimit të këtij vendimi, mund të themi se kemi shumë pak raste të identifikuara dhe shumë pak ankesa që kemi pranuar në inspektoratin e punës për t'i trajtuar ato. Dhe si rezultati kësaj mund të them se ky vendim po gjen zbatim. Rastet që inspektorati i punës ka evidentuar ku është shkelur ky vendim, janë të pakta dhe mund t'ua themi se në rajonin e Pejës është evidentuar për këto dy ditë të kaluara, do të thotë 14 dhe 15 gosht, vetëm një rast në ndërtimtari. Në rajonin e Ferizaj gjithashtu është evidentuar vetëm një rast në ndërtimtari. Në rajonin e Gjilanit janë evidentuar 3 raste, 2 grashtat zana dhe 1 punëtor me sëmundje kronike, dhe në rajonin e Prizrenit vetëm një rast në ndërtimtari. Nga këto 6 raste që i përmenda që janë evidentu në këto 4 rajone, do të për këto 2 ditë 14 dhe 15 gosht, kryeson ndërtimtaria. Kemi patur për shembull në Prishtinë raste kur janë inspektuar 12 subjekte dhe nga këto 12 subjekte janë konstatuar që në këto subjekte ka patur grashtat zona dhe punëtor me sëmundje kronike, por punëdhënësit i kanë liruar nga puna sipas vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë.